Jo, jemi në emisionin Freestyle në Arti TV. Sonte kemi të ftuar një reper shumë të veçantë I cili vjen nga Gjermania. Është Adrian Mzio. Mirë se erdhe Adrian. Faleminderit për ftesën. Mirë. Adrian, sonte je për herë të parë në emisionin në Arti TV. Me emisionin Freestyle. Kemi të ftuar sonte dhe do t'ju pyesim s'pari se si ka filluar repit e ti. Repit e unë ishte kështu që unë e kum knu ma heret, edhe në për festa familjar, kum knu në shtëpi, para tande, edhe tani me thanë këta të familjes, edhe shqnia që di me knu, jam një mas pari në treg muzikës tashni, edhe me një shok tungu bita të repit, që shtu ka orë puna për unë me një treg të repit. Mirë shumë, Adriana, mund është diçka me na pnu sonte me që ke ardhë dhe... Po, muj të knoj projektin më të fundit që ja kum nisë qëtash, e kam përfundu gati, muj të knoj. Okej, apo filloj? Po. Regjia gati. Ja. Mushe gasolin, mushe gasolin, pare tata baby, ia kokain, ja. Në lafën a nuk merëm, nëse dëm në hi, investim mi, jo po 200.000, në averat mi. Mushe gasolin, pare tata baby, ia kokain, ja. Në lafën a nuk merëm, nëse dëm me hi, investim 2.000, jo po 200.000, në averat mi. Respekt për djemë të rrugës, mi po ftyra ti tutesh, fucking pusin vok luftes, na ta kon një vëzbotesh, e ti tash veç po lutesh, prejnë me thike në buke, se shesi millin e hunës, apet për regjën një klap, ja, only my G's on the block, ja, vijam 2 kilos pagat, ja, një vida pati shumë pak, Loçka prej Monaco son të bëhet dru, fol me tatus, si Jimmy Chus, një të ndregus, vodi dhe sus, baby fyti mus, konsum një vo, hekla e më shos, sa im vote e stot, rimat jam flo. Rrugës na kito notën për pare t'lagjës, ju nuk jeni t'lakës, hajde kap jo balës, lypën nu si këta Cahares, we go hadar me kestradës, lypën dhe të Cahares, në të tërës.